important day to be out here. It is such an important day to be out here. I'm a proud Albanian-American, a product of immigrant parents. Alexander Vučić, who I remind you served as the Minister of Information for Slobodan Milosevic in 1998 and 1999, has for more than a decade actively worked to destabilize Kosovo and the entire Balkans through a combination of terrorist attacks, military advancements, sponsored overturns of governments, and provocations, all being justified as actions for a greater Serbia, a Serbian world, a world that will unite all Serbs in the Balkans into a single state. That is similar to the actions that Russia is taking today against Ukraine. These actions cannot go unanswered. This cannot be a repeat of past atrocities of murder, genocide, rape, killings that go unanswered and unpunished. I remind you of those atrocities. 1878 and 79, 35,000 Albanians were killed. 1912, 1913, Balkan Wars, 120,000 Albanians were killed. 1994 massacre of Tivar, 5,000 Albanians killed. 1945 Chemria massacre, the numbers are still unknown. 1995 genocide in Srebrenica, where almost 10,000 innocent civilians were brutally killed within a few days. And the Kosovo War, which includes the destruction of 100,000 homes, of which 1,600 are still missing. That's 1,600 families that cry over empty graves. And now we can add to Serbia's disgrace, September 24, 2023. Vllazër dhe motra, ndërsa po ju shikoj shumicën e ftyrave tuaja po I njoh. Disa nga ne jemi rritur në protesta, disa nuk kanë qenë asgjë. Serbia në luftën e fundit provoi t'i vriste të gjithë shqiptarët. Disa prej tyre, 14.000, u andali zërin për gjithmonë. 20.000 gra, motra, nëna tonat I dhunoi dhe dëshiroi t'u andalon të zëri. Por ata kanë zër. Ne jemi zëri I tyre. Sot, ndërsa jemi mbledhur këtu, bashkë, si një grup, sepse kur vjen puna të mbrojtja I interesit nacional edhe vendeve tona, nuk ka dallime partijake, nuk ka dallime në organizata, nuk ka dallime në krahim, nuk ka dallime as grua as burr, po gjithë jemi një. Sot, kur Ana Brnabić, e cila e përfaqëson gjenocidin, krimin, e tash, edhe terrorizmin, shkon në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Kur ajo I hap duart I ka me gjak. Presidentja jonë që të tjetë aty, dhe ne zëri I saj I Kosovës e I shqiptarëve këtu. Kur I qelim duart tona, njërën e kem gatshme për paqe, si gjithmonë, e hapse na kanë vrarë. Mirë po tjetrën e kemi gati që në rast nevoje prapë të shkojmë të mbrojtja me plumba dhe me armatim. Fatkeqësisht nuk është ende pacu kry, po shihet. Deri në pranimin e Kosovës në këtë tempull të bashkimit të kombeve dhe të shteteve, nuk do të ndalemi. Nuk ka kompromis tjetër
shqiptarët i kanë bërë që tha kompromiset. Asë një centimetër i tokës e Kosovës nuk mund të kompromisohet. Dhe letë të themi diçka. Sot për i këtu, gjithë shqiptaro-Amerikanët që jemi bashkë, le të shfrytëzojmë këtë moment si moment kur riorganizohemi dhe rimobilizohemi. Le të punojmë me kongresmenët, me senatorët, me shtetin Amerikës dhe bashkë me shtetin tonë dhe shtetet tona dhe shqiptarët na dhe ta bëjmë Kosovën që ta ketë vendin këtu ku e ka merituar dhe e ka morë me gjatë. Yes! Faleminderit. Sidomos aktivitetet e fundit, në vitin e fundit këtë vit që jemi tani, dhe aksionet terroriste që ndodhen në veriun e Kosovës janë shqetësuese. Prandaj edhe një herë ne kërkojmë që Bashkia Ndërkombëtare të jetë më e kujdesshme, më sinqert dhe ta sheh kush bën agresion ndaj kujt, kush është viktima dhe kush është agresori. Prandaj edhe një porosi e kam për Serbinë. Kosova dhe shqiptarët janë më të fortë dhe më të bashkuar se kur. Prandaj larg duart nga Kosova, sepse e morët një mësim të vogël me 24 shtator, e nëse vazhdojnë kështu, do të merrni një mësim edhe më të madh. Faleminderit. What do we want? Justice! What do we want? Justice! When do we want it? Now! When do we want it? Now! So many of our young men and women risk their lives to fight a war in Kosovo, leaving the security and the peace of this country, leaving behind their family, not knowing if they would return. Another brave soldier of the Atlantic Battalion. Help welcome Uknushi. Aleksandar Vučić, the President of Serbia. We unite not as divided factions but as a single force, condemning the destabilizing actions of a man who has caused immense pain and suffering in Kosovo and throughout the Balkans. Today, for me, it's not just inspiring. It's profoundly motivational to see men and women of all ages, from the young to the elderly, gathering together to denounce the terror and the aggression that Vučić has inflicted upon our homeland. My main message today is about engaging our youth, instilling in them the same passion and love for our homeland that our parents and grandparents felt when our homeland needed us the most. Those same feelings and love that our parents and grandparents had, what not that long ago, they went out in the streets, protested, and even flew back to fight for the freedom of Kosovo. Kosovo needed Albanian Americans, and that same generation that stand among us today, around us, with us, they delivered. Today, with newer generations around us, they are still protesting and fighting against the monsters that Serbia has created. We must ensure that the flame, the fire of our collective commitment to Kosovo burns brightly in the hearts of the generations to come. We demand accountability from Serbia and its leaders for their aggression and acts of terrorism. The Balkans remain a fragile powder keg, a potential flashpoint that could ignite a conflict in the heart of Europe, requiring international intervention. We must not let history repeat itself. Today, we must acknowledge the decades of hard work and dedication by the Albanian American diaspora for the cause of Kosovo. The older generation has been our guiding light, and it's our duty to ensure that their wisdom, their advice, and their influences are passed on to the youth so we do not lose the foundations we've built over the years. Continuity and collaboration should be our mottos. We must pass the torch to the new generation and guide them to achieve what was once accomplished. Together, let us work together as one, once again, showing to the world how Albanians can come together and make their voices heard, not just for the present, but for the generations to come. Thank you, and let our unity be our strength as we stand in solidarity with
a ju shpërndau gjut, ne shqiptarët si zakonisht shkuam në vonë, e kur arritëm aty, Zoti tha, nuk ka më gjut, dhe në fund vendosi na jep gjuhën e tij. Pra ne shqiptarët e flasim gjuhën e Zotit. Dhe unë do të flas disa fjalë me gjuhën e Zotit. Bashkëdhetar të nderuar, jemi të buar këtu për të satën herë. Dekada me radhë kemi ardhur këtu, kemi kërkuar lirinë, kemi kërkuar pavarësinë e Kosovës. Këtu para organizatës së Kombeve të Bashkuara, jo rrallë herë, kemi thirrë për drejtat dhe liritë tona, drejtat që na takojnë, gjithmonë nuk e ndëgjuan asnjëherë zërin tonë. Sot, këtu, në këtë ndërtesë, ndodhet kryeministrja e Serbisë, Ana Brnabić. Ajo si e tha para folsi përpara i ka duart me gjak. Mirë pa i gjak ende nuk po dënohet nga komuniteti ndërkombëtar. Ende Bashkia Evropiane dhe deri diku edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë duke ngritur zërin ashtu si duhet. Kosova nuk po përkrahet ashtu si duhet. Interesat janë tjetër ku, mirë po interesi jonë dhe zëri të gjithë martirëve, zëri të burgosurve, zëri i të gjithë atyre femrave dhe motrave tona që janë dhënua, thret për liri, dhe neve sot këtu, e derisa të fitojmë lirin, nuk dhe të ndalemi, gjithmonë dhe të protestojmë, po nëse është nevoja, neve edhe dhe të shkojmë në atë dheun tonë, ashtu si kanë shkuar djemë tanë për para nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të përkrah Kosovën. Kosova ka nevojë për ne dhe neve jemi gjithmonë të përgatitur të japim për Kosovën. Rënoft kombi shqiptar, liri për kombin, bashkim kombëtar për gjithë shqiptarët. Rënofshi. Pra, ky është edhe një nga momentet më të rëndësishme të kësaj proteste, kur protestuesit shpalosin një flamur të madh, i cili thotë jemi një dhe të tjerët jemi një, e shoqëruan nga shpalosin e këtij flamuri. Protestë kemi ardhur të gjithë shqiptarë që kanë ardhur sot për të mbrojtur interesat e veta edhe çështjen kombëtare të cilën i kërkojmë të drejtat tona, të cilat Serbia nuk na i pranon dhe po shtyp dhe po përgatit për të përcjellë në Kosovë për tyr me forca terroriste. Edhe jemi këtu për të kërkuar të drejtat tona dhe që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian japi një presion Serbisë që mos e tregojmë Kosovën, po ta pranoj Kosovën dhe të pranoj kërkoj falje për krimet që ka bërë Kosova. Dhe shqiptarët e Kosovës të tregojnë Kosovës se gjithmonë do të jenë në krahun e tyre dhe do të jenë mbrojtje të drejtave të tyre. Patjetër, të gjithë shqiptarët kanë banë votës ku janë të mbrojnë çështjen e Kosovës e të mbrojnë popullin e Kosovës. Zoti Dauti, çfarë impakti mendon ti se kanë këto protesta? Ju keni protestuar ndoshta me qindra herë këtu në këtë shtëpi për çështjen e Kosovës dhe çështjen shqiptare. Çfarë rëndësie kanë këto? Ka rëndësi? Ka shumë rëndësi. Edhe pse neve shqiptarët nuk i vlerësojmë shumë protestat, por protestat kanë shumë rëndësinë e vet, edhe bëjmë punën e vet të cilën gjithë këto kombeve të bashkuara që janë këtu që kalojnë dhe shohin protestat tona, është një presion ndaj Serbisë që të tregojmë pa kënaqësinë tona dhe të kërkojmë të drejtat tona të jemi të barabartë në Ballkan, jemi më se një kombë i dytë. Edhe duam që Bashkimi Evropian më të marrit forcën e vet edhe të njohë Kosovën dhe mos i vendojë edhe të mbrojë çështjet e kombëtare. Shumë faleminderit. Do të më edhe ju jeni nga
emigrantët e hershëm dhe nga ata që keni protestuar me 10 herë këtu ose me 100 herë ndoshta me këtë çështje në këtë protestë. Pse ju keni ardhur sot në këtë protestë? Është mirë për të bashkangjitur të gjithë bashkëkombëtarët tonë për të treguar shtinë e klisheve të Serbisë që janë këtu në Kombët e Bashkuara, se ne jemi pjesë e atij populli dardanista të Kosovës, edhe që ne jemi bashkë me to, edhe do të jemi përherë. Edhe të thamë mjaft mo rrenave të Serbisë, vrasjeve, krimeve që bëhen në Kosovë. Ju faleminderit. Në momentin që e rizjafojnë protestuesit, kur protestuesit në batrave të një shpalose një flamur të mëllë, dhe me thirë jemi një, është ajo që të regojnë jo protesta e shqiptarëve të regojnë, se janë pro Kosovë, janë me Kosovë, janë me Kosovë, dhe shqiptarët që të Buqishi, është nga Hamosi, është nga organizatat kriminale terroriste që ekzistojnë sot në anën tjetër të botës. Ai mund shkojnë tjetër, mund shkojnë në Miran, mund shkojnë no, si po ka janë sa? Si po në gjithë? Me I furgon bashkë qëndarit I këndoj I këndoj adem jashari